Ti dyshime vini. Jo, Donaldi më në mëngjes ka nifti ju dyshë. Po, e kujtën edhe çes se skuf. Po, e ça skuf si si mi kanali. Donaldi mirën. Donaldi. Bash me këtë. Ky rinë si serioz gjas. Do nis sa shpulë. Ku kujton se po tren. Tani më ju pulofshin gjithë. O pendove çfarë? Jo, më do ta bëj tani. Pse vini sikur ka një gjë që po ndodh, bëni një fytyrë. Ta pulë do bësh. Pse po ngko drejt? Lëna neve këtu. Çfarë më? Plis. U është dhe arbër. Si se pranë. Çfarë? Më bërjen e pulës. Ne si kemi arbërin, se pa arbërin. Azja, po bëja shaka me ju. Ha. Ima që kur thonë, e, ke parasysh sa do dalim Milan e sot, edhe të se mund ty, jo, se di, di di jo, thot i asti. Edhe unë të një shu t'ala me ju. O, shë, shë, shë. Ja, arbër kjo është opinioni benit. E mora. Bala e për e port. Tani jam për e port, al bala nuk ka prit nga zgjë. Njaftoni se t'jale, i të kuptoni. A jene dakord dhe nëse të përë shumë lekë, marë për së. Ju lutem ngrini dhe ju zërin, se kur e ngrini të mund të apërtasën. Si personale, personale do marrë gjithë, do marrë. Jo, po të ndajmë të gjithë personale dhe se cilë ti ti më shonë. Qa do në morti? Gjyra të mija. Po, më shko të që do me marrë, këse nuk e di gjanë. Kretë se stash në atër fifi, këtë. Unë është ti fifi, me ti morë. Së parë, më spërticë më bërta. Qka? Që i pushtë. Qa the, Sara? O thef. O, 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 pje. O, p***. O, o, Sara për tutët me lypsa në pite. Ti të dëgjohet dhe ma se i të dëgjohet se mi një grupi. Harrova, i një qip. Po si shë mirë ti se shasa ja. Po si e mirë ti nuk është mirë asë Shqipnia. Në busen shë ajo të mbushen dhe të mërë dhe pusën në zashni. Një u në dore. Qam ka përqyës ti një bërë? Shumë ka përqyës ti një bërë? Pagerine e gjatë me kopë shumë shumë. Në kumë? A në përqyës ti, po shumë në përqyës. Së një me më ka përqyës ti një. Bile qaj ka posë një konë, ishe ti që më dhurove dashuri. Ishe ti që më dhurove lumëturi. Ishe ti që gjitha mi more. Ta në nike unë argore. Per adore në tinga vetëmija. Mos përfito në dashuria. Ska do një patu të në moment që të mbys. Kush pra? Ona na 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 na. Co këm ka rriti? Meri, që shke? Ishim një kur pëm dy. Me ma dhe me ndjen që të më ndon. Jo, jes me kam fustanin. Si këllona, pe? Që të prekëm. Qëllo? Në mba ndo të re? Qëtë të rrë? Qëtë rrë? Si ta e të mënda filin e ti. Ta një kam nevoj për busjeshje. Që më fale ti. Pa ti shumë e vdodë shana ari. Pa ti rupën groa zjarë. Ishi pari. Që zjove të një pa kufi. I heshtur është momenti. Në heshtur je dhe ti. E heshtur është biseda. E të dy, ta një gjërat kuptohen. Ajo që do të thuash kërkon shpjegim. Në gjërat komplikohen. Se zdo fillim ka një mbarim. Shumë mirë, shumë prish është dashuria. Në shumë prish jam unë për ty. Po këndohet në mduria. Që unë e kisha me ty. E kujtë është si situata. A tërë kur ishte trënda fi. Të trënda fi në tani. Vyshke, vyshke, vore. Ike unë argohen. Për andore ndjen jam e të mija. Mos përfitë nga dashuria. Qatë? A te ti ku dhëtë të takoj. Dhe pse ne u vëzëm. Dhe shumë përfoni ma e më në dëvëgën. Dhe shumë përfoni ma e më në dëvëgën. Tani e kusht të vetën. Se dita ditës për ty po tretem. Shumë e brisht është dashuria. Ndo është da shumë e brisht, jam unë. Haja! Pri tri aty, rria të shqët e gjëvojë. Një, dy. E doja, pranoja. E rrimu, më nga fungë, si bimu rëdu. Rrimore. Apo shpifti më fjetu, shot më shqët. Se të përdi shukë më të jenë. Që më ke në shpi, në bëngu në javë. O Dags, Dags gjithë, së vitit. Shumë thot kjo në largurë. Dags, lutëm, të qërë.
vetëm jam mundësimin largusht me thonë ti. Ndryshe çshtylli. Bir O pajte. Ishim një u bëm dy, dhe so fucking stupid. Ishim një u bëm dy.